Presidenti i sapo zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, u shpreh shtunë në rrjetet sociale se ish kandidatës republikane për presidente Nikki Haley dhe ish sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo nuk do t'i kërkohet të bashkohen me administratën e tij. Nuk do të ftoj ish ambasadoren e SBA-s në OKB Nikki Haley apo ish sekretarin e shtetit Mike Pompeo për t'u bashkuar administratës Trump, e cila aktualisht është në formim. Më ka pëlqyer dhe kam vlerësuar shumë punën me ta më parë dhe do të doja t'i falenderoja për shërbimin e tyre ndaj vendit ton. Trump po takohet me kandidatët e mundshëm për të shërbyer në administratën e tij përpara inaugurimit si president më 20 janar. Reuters raportoi të premten se Trump u takua me investitorin Scott Bessent, i cili është një kandidat i mundshëm për sekretarin e thesarit të SBA-s. Haley ish guvernatore e Karolinës së Jugut, e cila shërbeu si ambasadore e SBA-s në Kombet e Bashkuara në ndrejtimin e Trump, e mbështeti Trumpin për president, pavarësisht se e kishte kritikuar ashpër kur ajo konkuroi kundër tij në zgjedhjet paraprake të partisë. Isha krenare që punova me presidentin Trump duke mbrojtur Amerikën në Kombet e Bashkuara. I uroj Trumpit dhe të gjitha atyre që do të shërbejnë në administratën e tij suksese të mëdha për të na çuar përpara drejt një Amerike më të fortë dhe më të sigurt gjatë 4 viteve të ardhshme. Ndërsa Pompeo, i cili gjithashtu shërbeu si drejtori i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës në ndrejtimin e Trump, ishte përmendur në disa media si një sekretar i mundshëm i mbrojtjes dhe ishte parë gjithashtu si një kandidat i mundshëm presidencial republikan, përpara se e të bënte të ditur në prill 2023 se nuk do të kandidonte.